Mirë se u gjejtë të dashur miq në shtëpitë tuaja. Shpresoj që jeni mirë, më shëndet. Faleminderit shumë që jeni miq besnik të emisionit Familja ime. Sot do flasim për një temë që ndoshta e kemi klasifikuar pak shikuesit, do të na ndjekin më shumë vëmendje, më shumë femrat, sepse do të fokusohemi te këto. Është fjala për stres, inkontencën apo urinimin e pakontrolluar tek femrat. Kjo simptom apo sëmundje lajmërohet sidomos tek femrat të cilat kanë pasur shumë lindje, por nuk do të thotë. Shpesh një lindje mund të jetë më problematike, më e vështirë, me një fëmijë me peshë më të madhe dhe e cila mund të sjellë problem dhe ajo femër në të ardhmen e afërt ketë probleme me urinim apo mos kontrollimin e urinimit, të ketë një urinim të pakontrolluar dhe të konsiderohet si një problem përveç shëndetësor edhe psiqik, sepse mund të ndikojë në karakterin, në qëndrimin, në tërheqjen fizike ndaj shoqërisë e shumë çka tjetër, mirë po fatmirësisht nuk ndodh shumë tek moshat e reja, kryesisht ndodh tek moshat më të shtyra, por për të marrë këto informata, sot të ftuar në studio kam Fahredin Vesela, ju është urolog, Drita Kabashi, ginekologe dhe Ibelinda Alili, psikologe. Padyshim nuk mungojnë materialet e gazetareve Majlinda Lapashtica dhe Agnesa Demaj. Por, fillimisht, para se të ndjekim bisedën e të informohemi për këtë temë, është koha për recetën apo rubrikën tonë të rregullt të recetave nga Teuta për beba dhe fëmijë, receta shumë të shijshme, të shëndetshme, të gatuara në enët profesionale të komoditës. Por, para se ta ndjekim këtë rubrikë, dua të falenderoj Jehona Bunjakun, dizajnerën për përkujdesjen e veshjes sime. Ta ndjekim rubrikën e recetave. Shëndetje prapë, këtë Shtune, unë jam Teuta, vazhdoj me recetat e radhës, dita 7 duhet të jetë për ushqimin e fëmijës suaj, 2 herë kemi provuar 2 lloje të ushqimeve, ky është ushqimi i tretë. Mos të harrojmë, 3 ditë radhazi një ushqim për të testuar alergjitë dhe për të mësuar shijen. Çka kam harruar të ju ceki herat e kaluara, ka qenë se njëkohësisht bashkë me ushqimin, fëmijët duhet t'i vëmë edhe pak vaj në ushqim. Ekskluzivisht vaj ulliri i virgjër apo vaj rapsi. Çdo herë duhet të jetë i pastër dhe bio, ta kemi me dije. Çfarë duhet tjetër të cekim është që fëmijët me 6 muaj, atëherë kur fillon të haj ushqim, duhet t'i shtojmë edhe ujë. Mirë po, UNICEF rekomandon më shumë se 250 ml ujë, një fëmijë të 1 vjeçar nuk guxon t'i jepet sepse rrezikon absorbimin e hekurit në trup. Sot po fillojmë me kungulleshën. Vetit ushqyese, ujin që mban brenda, i ndihmon fëmijët tuaj në zhvillim të eshrave, të syve, ndihmon në tejkalimin e problemeve bronkiale në kuptimin kur janë fëmijët e sëmur. Lëvëshmëria e vitaminave që mban në vete është jashtëzakonshme. Andaj kungullesha duhet të jetë si në tryezën tuaj familjare, ashtu dhe në ushqimin bazik të fëmijës tuaj që nga muaji 6. Ky është kungullesh. Kjo është kungullesh. Kungullesh verore quhet dhe është më e zakonshme që mund të gjendet në tregun tonë. Nërsa kemi lloje të tjera të kungujve, është kungulli butternut squash që në Shqip nuk e di se si quhet, është kungull më i madh me ngjyrë portokale. Kemi kungullin e vjeshtës, cilët në Kosovë e quajmë disa emra. Fidim, kungull misiri, etj. Mirë po, të gjitha llojet e kungujve tolerohen dhe pranohen të jepet fëmijëve që nga muaji 6. Andaj cilin do, mund ta përdorni, mund ta zjeni, ta pjekni. Vetëm i pazirë nuk duhet të jepet asnjëherë. Përmban në vete ujë shumë, zink dhe magnez shumë, cilët për vjesht, për dimër janë ideale për të ndihmuar fëmijët edhe në kohën e ftofjeve, për t'ju forcuar sistemin imunitar. Sepse fëmija fillon me shumë pak, faktikisht pak për të ngrënë, dhe nuk ka nevojë për racione të mëdha. Atëherë racionet i kemi shumë të vogla,
ashtu dhe zgjidhja shumë e vogël, po dhe koha është shumë e vogël, që na merr për të përgatitur ushqimin. Kungulleshka mund të jipet dhe e pa qëruar. Lëvorja e kungulleshkës është po ashtu e shëndetshme. Unë nuk e di për çfarë arsye e kam qef ta heq, mbas edhe është gabim. Gjithmonë, ushqimi më i mirë është atëherë i zirë në ovull. Por arsyen pse po e zijim me pak ujë është sepse, siç e kemi cekë edhe herave të kaluara, 2 herave të kaluara, bebeve ju duhet ushqimi më i lëngshëm në fillim për të mund ta përbjej më lehtë. Andaj dhe na duhet pak lëng në të. Në këtë rast ujë. Fare pak, 2 lugë, 3 lugë, mjafton fëmia ta shijoj. Zihet jo më shumë se 5 minuta. Dhe përfunduam. Kungullesha është e zgjedhur, është gati, është e butë mjaftueshëm sa për të qenë gaz për të ngrënë. Ka pak fare ujë sa për të jetë e lëngshme. Me Nutrifast do ta vluajmë sepse Nutrifast e bën shumë të lëngshme. Nuk lën droçka, është ideale. Për këtë sasi më shumë se 20 sekonda fare nuk ka nevojë, sepse është sasi shumë e vogël. Pse bëjmë sasi të vogla është pikërisht për faktin që ti kemi ushqimet e freskëta. Nuk ka nevojë. Sa bukur, shumë e bukur. Kungullesha është gati për bebin tuaj. Tashmë dita e 7. Mos të harrojmë çdo herë pak vaj ekstra të virgjër ose vaj rapsi në fund. Dhe ujë prapa që fëmia juaj të pi. Nuk ka rëndësi sasi e madhe e ujit, mjafton 1 lugë 2, sa për të filluar të mësohet me shijen e ujit. Faleminderit shumë që jeni me ne, faleminderit shumë që nuk e lëni familja ime të shkoj dhe të mos e shikoni çdo të shtunë dhe diel në terminin ton të rregull 10:50 dhe jeni miq besnik ton. Na me shumë kënaqësi bëjmë të gjitha temat që ju na shkruani dhe problemet tuaja që ju keni i trajtojmë me shumë kënaqësi me mysafirët tanë. E ndjekëm bashkë recetën për beba dhe fëmijë, receta shumë të shëndetshme nga Teuta, ndërsa e paralajmërova që do të flasim për urinimin e pakontrolluar tek femrat, sidomos tek femrat të cilat vetëm se janë bërë nëna, por do të flasim më dhe të kuptojmë pse kush është shkaktari dhe çdo gjë tjetër të këtij probleme që është shumë i shpesht, shumë prezent, por shpesh edhe fshihet nga vetë personat që e vuajnë këtë simptom. Mirë se erdhën në studio. Faleminderit shumë. Kam shumë kënaqësinë me ju pas së treve bashkë këtu. Po filloj me juve bisedën, të kemi të vetmin mashkull në studio. Po ju dhojmë përparësi. Inkontinenca apo urinimi i pakontrolluar tek femrat. Pse vjen kjo? Është që vetë termi inkontinencë urinare apo ujderdhje e pavullnetshme, e pakontrollume, e cila është karakteristikë realisht duhet dalluar se të gjitha moshat. Kanë inkontinencë urinare fëmijët, kanë inkontinencë urinare femrat, për cilën do të diskutojmë sot, po dhe inkontinencë urinare ose ujderdhje pa kontroll edhe meshkujt në moshat të shtyra, sidomos pas operimeve. Problemi që do ta diskutojmë ujderdhjen pa kontroll të femrat apo më tepër të kisha fokusuar në stres, inkontinencën, është një ujderdhje e pakontrolluar të femrat e cila ndodh në periudhën moshës
mas 30-40 vjeçare, po gjithsesi shpeshtësia e kësaj problematike është në moshat më të shtyra, në rreth moshës 60 vjeçare. Në fakt, është një problem jo vetëm fizik, shëndetësor për pacientën, por është një problem edhe i familjes, është një problem edhe i shoqërisë, pasi që inkontinenca urinare apo ujderdhja pa kontroll ka impakt edhe në shëndetin e pacientit, ka impakt edhe në familje, edhe në sjelljen e pacientit në familje dhe në shoqëri, për çka do të diskutojmë sigurisht edhe me kolegët. Si dukuri është mjaft e shpesh, dhe siç e thatë ju, një pjesë e madhe e pacientëve e kanë vështirë ta shprehin problemin e vet, mundohen ta mshefin dhe derisa në fazat e avancuara kur veç bëhet shumë e dukshme dhe kërkojnë ndihmën. Po, pikërisht kjo pjesa e fshehjes dhe ana psiqike, emocionale që e përjetojnë ata duke tentuar ta fshehin si diçka që është e turpshme ose diçka që duhet mos ta tregojnë të tjerët, kjo i bën edhe më keq ata, sepse nuk mjekohen me kohë. Belinda, është kjo diçka që duhet trajtohet edhe nga ana e psikologëve ose që familjarët të mirën më shumë me atë person, sepse është edhe psiqikisht si diçka një periudhë e vështirë për të përballuar vetë ata. Shumë e nevojshme, është e patjetërsueshme dhe është një e drejtë e secilit pacient që ta marrë këtë shërbim në aspektin psikologjik. Dhe duhet të jemi të qartë se kjo problematik vije si simptom nga ndonjë problematik tjetër shëndetësore ose nga ndonjë problematik tjetër psikologjike. Dhe shumë shpesh vijen të kombinuara bashkarisht. Mund të ndodhë që kjo vije pa kontrolluar si problem, si simptom nga depresioni. Është shumë i shpesh, sidomos depresioni kronik që vazhdon për një kohë shumë gjatë, e përcjell individin dhe dikur nga ndalimi të gjitha funksioneve vitale të tij vije edhe kjo pjesë, sepse ai nuk e ka konceptin e kohës, nuk është në dieni për shkak të ruminimeve që i ka. Ruminimet janë mendime të cilat vinë si intruzive, si të pakontrolluara dhe e pengojnë në rutinat ditore dhe për shkak që ai humb në këtë cirkullin vizioz të këtyre mendimeve, ata dhe prolongojnë kohën për shembull për të shkuar në banjo dhe kjo ndodh pastaj. Nuk e kanë sensin e kohës, edhe ndodh, nuk e kanë edhe ndjesin çka është duke ndodhur. Dhe pikërisht kjo pastaj i bën akoma e thellon akoma më shumë depresionin dhe e thellon akoma më shumë turpin ose ndjenjen e fajësisë për të kërkuar ndihmë, sepse ne e dimë që të gjitha funksionet vitale kontrollohen nga ne dhe ne jemi udhëheqësi i tyre dhe kur vjen një funksion i tillë siç është urinimi i pakontrolluar, lën një impakt shumë të madh në jetën e tij sociale, sidomos sepse personat kanë tendencë të kthehen nga vetja, të largohen nga njerëzit që i kanë frekuentuar deri më tani dhe akoma më e vështirë bëhet nëse janë familje dhe kanë kërkesa ndaj fëmijëve, ndaj bashkëshortit ose rrethit të tjerë familjar, sepse është pakës e vështirë për ta fshehur deri në këtë pikë dhe në momentin që zbulohet, domethënë që vihet, përsëri është tendenca për të thënë që është e herë mbas hershme, nuk është në kontinuitet. Dhe është e mirë që kur bëhet një ekzaminim, gjithmonë të jetë dhe ndihma e psikologut, nuk është që kjo nuk kalon dhe kur është në kuadër të smundjeve tjera organike, me psikoterapi behaviorale e pranon dhe me psikoterapi behaviorale ne e mësojmë këtë sjellje për ta kontrolluar dhe sidomos në qoftë se ka lidhshmëri psikologjike dhe vije nga një smundje psikologjike, ndoshta është pakës më e vështirë, po nëse e dim që burimi është nga një smundje organike, atëherë është më e lehtë pjesa psikoterapeutike. Po, pikërisht unë e përmenda në fillim të emisionit që sidomos ndodh tek femrat që bëhen nana. Çfarë mund të ndikojë një shtatzani tek ky problem, doktorish? Është të vërtetë që shtatzania ose procesi i lindjes si me thane, dopson muskujt e pelvikut, do më thonë, ose muskujt e dyshemis të legenit, cilat janë sfinkterë, si ta doktor Faredini pak ma heret, do më thonë sfinkterë cilat edhe majnë, do më thonë edhe aparatin edhe ginekologjik, do më thonë organeve genitale edhe traktit urinar. Edhe gjatë procesit nëse një femër e ka një shtatzani pak më të rëndë, do të thotë ose ka dhe sidomos një lindje që është më vështirë edhe ka një bebë e cila ka një peshë më të madhe, do të thotë edhe procesi i lindjes është
më i vështirë dhe sidomos në atë moment gjatë procesit lindjes kuptohet që domethënë edhe muskujt, se cilat janë përgjes, domethënë për me rikthyer dhe për me majt prap stabilitetin e muskujve të pelvikut, dobësohen edhe me atë mënyrë edhe sfinkteret e fshizës urinare dhe të uretrës domethënë janë më dobët. Çka mundemi në këtë aspekt me bërë? Mundemi me bërë që nëse shohim domethënë që një femër e cila është shtatzon dhe do të ketë një lindje më të vështirë, t'ja propozojmë ndoshta eventualisht edhe një lindje me operacion, ose mos hyjmë aty pari, po thojmë asaj që për shembull pas procesit lindjes janë ushtrimet e posaçme, domethënë ushtrimet të cilat duhet të përcjellin pelvikut sigurisht nën kontrollin e mamis, e cila është specializuar për këto gjëra, ose edhe domethënë edhe ushtrime tjera nga ana e fizioterapeutëve, të cilat janë përgjithëse, të cilat e dinë se cilat muskulatura, do të thotë ose cilat muskujt janë ata të cilët duhet të ushtrohen për mu rikthyer në gjendje sikur që kanë qenë para shtatzanisë dhe para lindjes. Nuk është vetëm një proces i lindjes me një familje ose vetëm një shtatzanie dhe një lindje, një faktor i cili mund të vjen ose si pasojë e saj të vjen deri te humbja e urinës pa kontroll. Janë operacione të ndryshme që cilat e bëhen në pjesën e abdomenit ose në pjesën e pelvikut. Janë sëmundjet kronike të cilat mund të më qenë shkaktar, për shembull tensioni i lartë ose sëmundja e diabetit, për shembull ose Parkinsoni, ato janë çështje tjera me një familje, po edhe temi na thamë edhe pak më herët domethënë që kemi inkontinencën ose mosmbajtjen e urinës shtresi, jo që kemi shtres psiqik, ajo është tjetër lami, po shtresi i cili ose një ngritje e presionit në abdomen, për shembull gjatë kollitjes, për shembull ose kur teshmi, ose kur të hesmi, ose kur të vrapojmë, ose kur të bëjmë diçka e rëndë, domethënë në ato momente domethënë ngritet një presion në abdomen ose në barkun e femrës, dhe për këtë arsye sfinkteri i fshizës urinare nuk është në gjendje për shkak që është dobësuar, edhe për atë arsye domethënë vjen te humbja e urinës. Anën tjetër, çka kemi edhe që është shumë e shpeshtë, është domethënë inkontinenca ose mosmbajtja e urinës me urgjencë, që do të thotë edhe pse gjitha anatomia do të thotë është normale dhe muskujt e pelvikut janë në gjendje anatomike normale, prap femra e ka atë ndjenjen se unë duhet të urinoj, edhe ka atë presionin psiqik, do të thotë që unë e kam ndjenjen për me urinu, edhe kur shkon deri te tualeti, domethënë ka vetëm një pjesë shumë të vogël cilën ai urinon, edhe ndoshta mas një ore përsëritet prapë dhe çohet natën me një familje. Aty duhet i dallojmë doktor Faredini me siguri që përkrah me një familje që i kemi domethënë pjesën senzorike, ku ajo e ka atë ndjenjen, edhe kemi domethënë edhe pjesën motorike të urgjencës, ku do të thotë në realitet muskuli detrusori e ka një aktivitet pak më të lartë, edhe ajo tani mjekuhet edhe me tjetër aspekt. Këtu të kemi të qarta se me të vërtet shpesh na ndodhen edhe, si e thamë edhe pak më herët, femrat hezitojnë me ardh deri te mjeku, domethënë tash kemi një ginekolog, kemi një mjek, një mënyrë, hera e parë në jetën time që unë më shpreh për këto problemet e mia, edhe tash e detyra e ginekologut, domethënë është spari, se në Gjermani, doktor Faredini e din që domethënë klinikë ku punu, na kemi pas uroginekologjia dhe me një familje këto probleme janë trajtuar prej anës ginekologëve, ndërsa atë në Kosovë domethënë doktor Faredini është ai që i trajton. Mirë, po domethënë detyra e jeme tani është që të vijë deri te një diagnozë e saktë, domethënë ta marrë një anamnezë adekuate, ta shoh organizmin e saj si një femër si komplete, të shohmi a ka smundje kronike, a ka diabet, a ka tensionin e lartë, a e ka peshën normale, a nuk e ka peshën normale, si ka pas lindje për shembull, domethënë, edhe tani ta bëjmë diferencimi përveç asaj, domethënë që duhet edhe ekzaminime tjera, siç është për shembull një analizë shumë e thjeshtë e urinës me pa që mos ka infeksione urinare të shpeshta me një familje, ose sikur që shqetësem edhe më herët që paraqitet moshën e re, po paraqitet më shumë në moshën domethënë e shtym, në kohën e menopauzës. Për shkak shumë e thjeshtë, për shkak mungesës së estrogeneve, dhe me një familje me një terapi shumë të lehtë me aplikimin e estrogeneve, domethënë na e ringjallëm ose e rikthejmë domethënë muskulaturën e pelvikut, edhe domethënë ajo ka më pas shumë lehtë me përballu këto gjë. Masi të vim deri te ajo, bëhet edhe urodinamika, nuk e dia doktora, mund me bëhet urodinamikën këtu për me përcaktu a është domethënë pjesa motorike apo është pjesa senzorike për shembull e defekteve të cilat paraqiten, edhe më pastaj domethënë tani kuptohet që vjen edhe terapia adekuate. Do të thotë nuk mundemi me thënë që
E kemi një problem, do më thonë nuk po mundë me kontrolu urinimin, edhe tani me një familje me thonë, po, ti kime ba që ta, si kime shku në operacion, ose kime... Po duhet të klasifikojmë cila pjesë është ajo, edhe në bazë të atyne, do më thonë, duhet të trajtohet aj problemi cili është prezent. Shumë shpesh edhe ndodhë, sigurisht, që kemi edhe problemet që janë të kombinuara, do më thonë, kemi edhe inkontinencën prej stresit, po edhe kemi edhe inkontinencën e urgjencës, e tjera, ashtu që do më thonë, jemi detyruar që t'ja spjegojmë për shkakun që ky problem zgjidhet me këtë metodë, ky problemi tjetër zgjidhet me këtë metodë, ose kjo tjetër zgjidhet me këtë mënyrë tjetër. Po të gjitha këto problema janë të shërueshme, doktor, sepse trajtohen lehtë? Gjithsesi trajtohen, pak për audiencë, për publikun, për me kuptu, ndoshta do të shprehra me qenë se ujderdhja pa kontroll, thamë se është në formë si stres, inkontinencë, e cila është karakteristikë më tepër për femrat që kanë lindur dhe në mosha më të shtyr, prej formës tjetër të ujderdhjes pa kontroll, si urgë ose si ujderdhje me urgjencë, e cila përfshin edhe mosha të reja. Dhe dallimin mes këtyre është kjo. Te urgë e inkontinenca, do të thonë pacienti gjithmonë ka ndjenjë për të urinuar, sun pret dhe shkon në banjo. Do të thonë kjo ka një urgjencë. Prandaj gjitha pacienta janë më të ri, urinojnë shpesh dhe nga njerë ndjenja për të urinuar është me një intensitet të madh dhe pa më rinë banjo thash shpesher urinojnë. Dhe kjo formë zakonisht është formë që trajtohet me terapi. Ndërsa për dallim pacientët të cilët lagën pa kontroll, që kanë stres inkontinencë, ata nuk kanë ndjenjë fare për urinë, s'ka nevojë për urinë, o aty një urina i shkon si është që shohin të lagër veten. Spontanisht. Dhe kjo formë zakonisht trajtohet në mënyrë kirurgjike. Doktoresha përmendi ashtu një kategori të caktuar pacientëve i kanë të dy forma, të kanë formën e urgë inkontinencës, domethënë ndjenjën për të urinuar me urgjencë, por e kanë edhe sfinkterin, apo të shprehemi ventilin e dopt, kanë edhe stres inkontinencë. Dhe të gjitha këto, edhe stres inkontinenca, edhe urgë inkontinenca, edhe forma kombinume, kanë forma të lehta, forma të mesme dhe forma të rona. Është punë vërtet, me qenë se pacientat femra, vizitat i kanë shumë atë rregullta te ginekologu dhe zakonisht ginekologu është ai i pari i cili është në kontakt me pacientat të kësaj natyrës së tillë dhe nëse ginekologu është vërtet është i familiarizuar me pacientin mirë, pacienti ndihet i lirë me shpreh këtë problem, i cili pastaj përcillet edhe trajtohet qoftë nga ana ginekologut, qoftë nga ana urologut. Jashtë vendit, për shkak se doktoresha ekzistojnë qendra urogynekologjike që edhe ginekologët mirët me këtë problem, por duke qenë parasysh se është i përfshirë trakti urinar, ujdera pa kontroll, qoftë ekipet e kombinume, ne në Kosovë kryesisht urologët i trajtojmë dhe kohën e fundit ka një bashkëpunim në klinikën e ginekologjisë që në disa operacione edhe unë kam shku, kam asistu që edhe atje është ka përgatitur një ekip gadal që edhe ata me kry këto operacione. Tashti, në cilat raste format më të lehta, domethënë sigurisht duhet me mendu në trajtime më të lehta. Por kush janë rastet më të rrezikshme? As sa më tepër që kanë lindje pacientët, aq më shanca me pas ujderdhje pa kontroll, stres inkontinencë është më e madhe. Nëse ka pas një intervenim, për shembull ka hek mitrën, domethënë ka pas histerektomi, shanca për stres inkontinencë është më e madhe. Kemi një kategori bukur të mëdha të pacientëve të cilët për shkak të problemeve ginekologjike operohen dhe hiqet mitra, qoftë për smuje jo kancerogjene, qoftë për gjakderdhje të pakontrolluara dhe mas operimit pacienti është shqetësuar nëse ka ujderdhje pa kontroll, pasi që në një mënyrë organet brenda në këtë rast mitra është një lloj çadre mbi fshikjen urinare që pengon çat presionin e barkut me ra në fshikjen urinare. Thash kjo sidomos e karakteristike për stres inkontinencën. Dhe, si që thamë, këtu do të bërë një diagnostikim i mirë, në disa raste ka inkontinencë si thëmë asimptomatike në fillim. Në rastet kur ka ndonjë infekcion urinar, në rastet kur ka ndonjë problem, atëherë paraqitet. Dhe shpeshherë me trajtimin e infeksionit urinar, atëherë edhe inkontinenca po flasin gjithmonë për formën më të lehtë të riqet. Për këtë arsye, në moment që pacienti ka këto simptome, vërtet kërkohet një vizitë e mirë urologjike, që nënkupton vizitë me analizat normale, duke parë, siç e përmendë doktoresha, pacienti mund të ketë diabet, si ka diabet, glikemia si është mbi 10 me njerë, urinimi është pothuajse i pa kontrolluar, duhet të shoqëruar mos ka smundje
tjera, çështja u përmend menopauza, dhonja e hormoneve, zavendësimi gjithsesi e lehtëson simptomet nga njerë edhe smundjen. Në rast se nuk ka infekcion, atëherë urologu duhet me fillu me ekzaminime me ultrazon, me pa gjendjen e veshkëve, me pa pacienti apo e zbraz krejt urinën apo jo. Ka raste që kanë urge inkontinencë, por urge inkontinencë për shkak pamundësisë për ta shprehur krejt fshikëzën e urinës, atë me ultrazon vërtetohet që pacienti ka problem me zbrazjen e urinës dhe kjo lagje është për shkak të mbushjes. Domethënë duhet me qartësu çfarë forma e inkontinencës është. Pasi me ultrazon ekzaminohet, duhet me bëj ekzaminimi endoskopik, duhet me hi me kamerë, domethënë në mënyrë endoskopike edhe me pa ç'është është kanali urinar, ç'është gjendja e fshikës së urinës, ç'është gjendja e organeve tjera. Në shumicën e rasteve kjo është e shoqëruar edhe doktoresha me një prolaps, me një lëshim të gjitha organeve të fundit të barkut. Se nuk dobësohet vetëm sfinkteri, po thama i ventili që e kontrollon ujin, po dobësohen të gjithë muskujt e barkut dhe me atë kemi një tendencë të ramjeve të organeve tjera që të pacientat përdoret një term jam e zdjergur, domethënë është një term popullor dhe fatkeqësisht shpeshherë trajtohen në forma të ndryshme të trajtimit fizikal, të trajtimit të barkut, i cili as pak nuk ka efekt. Problemi është në fundin e barkut, në pelvikun e barkut dhe paraqiten forma si cystocel dhe si rektocel, domethënë kemi një prolaps se gjitha organet duhen me dalë në pjesën e poshtme dhe kjo shkakton një problem shtesë për pacientin përveç ujderës pa kontroll, e cila sigurisht shkakton infeksione, sicili shkak irritim të lëkurës, infeksionet lëkurës në atë pjesë dhe vërtet është një ndjenjë pacientat vërtet vuajnë nga kjo. Për këtë arsye dhe unë po thamë në realitet që një diagnoze saktë do të thotë edhe një ekzaminim adekuat. Tash pa edhe një herë ndoshta edhe me keqardhëve që nuk bëhet një vizitë ginekologjike vetëm me një ultrazon. Do të thonë ka raste me na kena biseduar edhe shumë herë që bëhet do të thonë kum qenë ginekologu i pyes po e vallai kum bëni ultrazon. Do të thonë është nuk për mendimin tim nuk është ekzaminim adekuat. Ekzaminimi ginekologjik duhet të bëhet edhe me spekulum, do të thonë edhe duhet me bëhet do të thonë me bimanual dhe tani si tha doktor Faredini kuptohet që kur bajnë se mund të më thonë që ka një urinim pa kontroll, mirë po nëse ka një zdjerje ose një prolaps, do të thonë unë jap një diagnozë të gabueshme, se problemi na qëndron diku tjetër, edhe na po mundohemi me trajtu. Edhe sigurisht që nëse ajo e ka, nëse është më shumë me femra dhe ka do të thonë një prolaps ose ka një descensus ose qoftë cystocel ose rektocel, sigurisht që ajo një herë duhet të trajtohet në mënyrë kirurgjikale. Ajo pjesë e tani masandina e vendosmi a është e nevojshme ose apo rregullohet gjendja e inkontinencës apo rregullohet sfinkteri i uretrës në një mënyrë apo jo. Nëse ka probleme vazhdimisht, atëherë tani duhet të vendoset edhe të përdoren edhe terapi tjera, po nëse rregullohet atëherë do të thonë që ato e kemi zgjidhur problemin në një mënyrë. Po, këto raste zakonisht sidomos po kthejna prapë te femrat të shtatzana. Është instinktivisht gjatë muajve shtatzanisë, çdo muaj më shumë sa rritet foshnja brenda barkut, urinimi është më i shpeshtë. Kjo bëhet edhe punë instinktive. Jo punë instinktive sa, po është edhe instinktive, po është për arsye kjo është shumë fiziologjike. Për çfarë arsye? Se në atë moment sidomos së mujt e parë, kur rritet mitra, do të thonë edhe tenton me dal prej pelvikut, do të thonë ban presion fshisë urinare dhe për atë arsye me një mënyrë femrat fillim shtatzanisë kanë urinim të shpesh. Po ajo nuk është shenjë e infeksionit, po ajo është diçka që është fiziologjike. Po sigurisht na jemi detyruar prapë me ia shpjegoj shtatzanës që kjo çka po ndodhet ti. Një herë duhet të bëhet analiza urinës, kuptohet edin, edhe me një mënyrë nëse shoh që nuk ka infeksion, do të thonë është diçka që është fiziologjike. Kjo ndodh në fillim edhe ndodh edhe ka fundi para se menin. Pse tani do të thonë bebi me kokën e vet prapë mundohet me zbrit në kanalin e lindjes edhe për këtë arsye koka e bebit ban prapë presion fshizën urinare dhe edhe nanat shtatzane do të thonë kanë urinim të shpeshtë. Edhe një herë që nuk është diçka që është patologjike, por është diçka që është normale. Po, çet pyetje deshta me bë, faleminderit. Se është për më është fazë 9 mujore që nuk e din a është problem që është pikërisht kjo që ai me të fol apo është problem normal që e sill shtatzania. Kanë infeksione, do thotë një pyetje e saktë apo ke urinim të shpesh po, mirë po tani edhe janë simptome tjera, a ke eksem për shembull apo ke dhimbje me një mënyrë, tani ato janë shenja për shembull që janë infeksion. Mirë po jo, nuk kam domethënë as nuk vjen urinës një farë arome keqe, as nuk kam eksem, as nuk kam dhimbje për shembull gjatë urinimit, vështirë po urinoj më shpesh, domethënë diçka që është fiziologjike. A ka raste që vinë me ulëmru, doktor, sepse është pak e thash në fillim që e ngurojnë. A e pranojnë si problem? Definitivisht, kohën e fundit, normal, me vetëdijsimin më të madh të njerëzve, me emancipimin e njerëzve, sot me internet lexojnë, shohin që ka zgjidhje. Unë kisha dallu dy kategori të pacientave me inkontinencë. Një kategori të cilët janë aktiv në punë, të cilët aktiv janë në jetën e shoqërisë dhe paraqitja e inkontinencës urinare
fillon kufizime shumë të mëdha, si që përmeni edhe kolegja, e cila paraqet probleme psikologjike, mandej edhe psiqike, për shkak se fillon një lloj izolimi, një lloj tërheqje në mbylljen vete, dhe kjo është një paralitet, dhe jo raste të caktuara, njerëzit kanë probleme shku në punë, ndërprejnë punën, pas qaruar, njerëz kanë probleme në familje, fillojnë problemet, fillojnë nipërit, mbesat, domethënë për shkak se është infeksioni urinar aty, gjithmonë ka urinë, gjithmonë kundërmimi, domethënë ajo është vërtet problem. Mirë po, kjo është një kategori e njerëzve që punojnë, dhe kategoria e femrave mas pensionit, domethënë mas moshës gjatë 5 vjeçare, kur të cilat fillojnë mu tërhyqen në mbyllje dhe mandej edhe në familje kanë probleme. Ajo është paraqet impakt ekonomik, domethënë se përdorimi i pelenave ose pampersave e të ngjashme ka kosto, prapë është kundërmim, nuk është higjienike. Dhe domethënë çdo herë ma tepër kërkojnë. Nga përvoja ime t'ju them se historikisht ky problem e ka shoqërinë e ka përcjell gjithmonë. Përpara ka qenë shumë më shpesh për shkak lindjeve të shumta. Unë shoh nga shumica e femrave të moshave të shtyre që kemi përui kanë pas 5, 6, 10 lindje, por kemi femra që edhe me 2 lindje është stres inkontinent. Madje me 1 lindje normale dhe 1 lindje seksesore dhe tash ka stres inkontinent. Domethënë prap mund të jetë 1 lindje e vështirë, dhe ajo është që përmend doktoresha është mjaftueshme. Por historikisht ka pasën mbi 200 teknika operative dhe asnjëra nuk ka plotësu. Në 15 vitet e fundit, domethënë teknikat me slinga, si thonë me shirita, të cilat përdoren si janë shiritat e totit transobturator, kanë siguru një mundësi, një zgjidhje të mirë të problemit. Thash gjithmonë po flas për atë ujderdhen e pakontrolluar, ujderdhen që është lagët pa e ditë, dhe ndonë se të gjithë pacientët kur i operojnë janë falimderues, por ndoshta pacientët më falimderues që trajtojmë janë pikërisht pacientat femra, të cilët për shkak ujderdhjes pa kontrolluar janë operuar, jo zgjidh problemi dhe ato janë risocializuar. Domethënë edhe unë sigurisht kolegja mundet ma fol edhe më tepër se çfarë impakti psikologjik ka një pacient i cili gjithmonë shkyqje sociale. Dhe thashë janë pacientat më falimderues ndoshta që i trajtojmë. Para se me dalë pikërisht e kjo rrjet ato që e përmendet, sepse patjetër që duhet të informojmë publikun për diçka shumë të rëndësishme, po shpresoj që e kanë durimin, po duam fillimisht me u kyçte i Belinda, e tha dhe doktori që ata përveç problemit vetë që e përjetojnë shumë rënd, ata e përjetojnë edhe një stres tjetër sepse bën një shkyqje totale me njerëz, për shkak kundërmimit, për shkak mos komoditetit, kudo që ulen, nuk e din se çka do ndodh kur zgjohen prej atij vendit, se çfarë do lënë mbrapa, tjera shqetësime të cilet atyre ju duhet ndoshta një trajtim edhe familjar, t'i përkrojmë dhe t'i thojmë që është shumë normale ndoshta, deri në te kalimin e tij. Po, në fakt, duke dëgjuar gjithë bisedën, unë e po që është e nevojshme dhe është e patjetërsueshme një psikoedukim në të gjitha problemet dhe në të gjitha smundjet që i ceken nga të cilat mund të vijë ky problem. Dhe në momentin që ti dhe duke filluar nga shtazania, kur bëhet planifikimi familjar, gjithmonë duhet të bëhet edhe një këshillim psikologjik dhe në qoftë se për shembull nëna është bartëse më shumë se një fëmijë, ka domethënë 2 ose 3, ose dhe më shumë, atër është shumë e rëndësishme që së bashku me mjekun, ndoshta ai të shpjegoj pjesën e çështjeve organike të cilat mund të ndikojnë, por gjithashtu është e nevojshëm dhe mendimi i psikologut klinik që të shpjegoj etapat që vijnë pas kësaj. Edhe të përgatitet në një mënyrë, sepse nëse jemi të parapërgatitur se çka do të mund të hasim, është më e lehtë për ta përballuar. Stigma është në një dimension përjetohet më ndryshe dhe ti ke tendencën dhe je më i hapur për të kërkuar ndihmë në këtë pjesë. Dhe në momentin që ti e shef që tjetri po të kupton, po bashkë ndjen me ty dhe po mundohet të gjej një zgjidhje, atëherë dhe ti je impenjuar më shumë për të punuar në këtë pjesë. I ndihmon dhe vetes tënde. Psikoedukimi familjar është shumë i nevojshëm dhe është pjesa më e mirë që ne mund të bëjmë në këto raste. Dhe është e rëndësishme që para intervenimeve kirurgjike të ftohet e gjithë familja, të përgatitet për shembull dhe për procedurat post-operative, të cilat mund të zgjasin pak më shumë, të disa pacienta mund me qenë më të shkurta dhe pikërisht mos të ndodhë ky zhgënjimi për shembull, se ndoshta pacienti që ka afër me shtrat është
më shpejt e ka përballuar pjesën post-operative, ndërsa ai që ka në krah ende po i vun pasojat, dhe këtu duhet të bëhet një qartësim i mirë i problematikës, nuk duhet që menjëherë të lypet një fajtor pse po ndodh akoma, por të shqyrtohen mirë proceset, secili organizëm është i ndryshëm prej tjetrit, secili ka dhe mekanizmat psikologjik të ndryshme nga të tjerët, dhe mënyra se si neve i shfrytëzojmë të gjitha këto potenciale për ta ndihmuar veten tonë, nuk është se të gjithë jemi të zotët dhe ta gjejmë këtë pjesë. Dikujt i vjen nga natyra dhe është më, le të themi, është më determinant për të shëruar më shpejt, por tjerët mund të kenë temperament të ndryshe që janë më melankolik, dhe pjesa e shërimit, për shembull, nga vuajtja që e kanë, prolongohet dhe pjesa e shërimit pastaj. Dhe këtu psikoterapia është shumë e rëndësishme, sepse ti mëson që këto forma të menduarit nuk i ndihmojnë në këtë proces, përkundrazi e penalizojnë atë. Ti ndërton me klientin së bashku forma të reja të menduarit, të cilat e ndihmojnë atë në këtë proces. Dhe shumë bukur e tha mjeku që e rëndësishme është që ata të shohin dhe vetën e tyre në këtë proces. Jo vetëm pjesën e punës kirurgjikale ose mjekimeve të tjerë, por dhe vetën e tij në këtë proces. Cila është ndihma që ai i jep mjekut, për shembull, duke u lajmëruar me kohë ta zëm, jo duke prolonguar problemin dhe kur bëhen 2 ose 3 vite, pastaj të lajmërohet. Por në momentin që e vren që problemi nuk po mund të kontrollohet, është e domosdoshme të lajmërohen. Sa më herët, trajtimi është më i shpejt, më i lehtë, dhe kooperimi dhe mundësia për ta shpjeguar dhe në familje është më e mirë, është më e përshtatshme. Patjetër. E thash që do të flasim për diçka shumë të rëndësishme, sepse kam shumë qejf kur kallëzoj gjëra që janë në dobi të shoqënisë, dhe kjo është shumë dobi shoqënisë. Probleme të tilla kemi shumë. Unë mbaj mend edhe si e vogël, kudo që kemi shku mysafir, gjithmonë ka pas dikun një dhomë që aty këporin gjyshja se ka këtë problem, ose gjyshja është këtë problem, gjëna atila që e tha doktori që është problem që shoqëninë tonë ka përcjell me gjenerata. Ndoshta me dukshëm është zbehur për shkak të vedisimit edhe lajmërimit të hershëm të mjekët, por jo tek të gjitha shtresat, sepse është një diçka që kushton kosto të lartë. Por tani në klinikën në QKUK, në urologji, apo më saktë do të na tregoj doktori, e kemi pikërisht këtë pjesë të intervenimit apo rjetën totë që ka ardhur gratis për ata pacienta që nuk i kanë mundësit financiare të trajtojnë vete në këtë problem dhe e kanë lënë pikërisht për këtë shkak, tani e ka një mundësi shumë të mirë. Po, fatmirësisht, puna ma e modhe është që në fillim me qartësu për cilën ujderdhje pa kontrol kemi, a është stres inkontinencë, a që e urge inkontinencë, pasu që pjesa e urge inkontinencës regulot me barna, me terapi, dhe edhe në vendin tonë dikur ka qenë një terapi shumë e shtrejtë, po flasë për pjesën tabletare për urge inkontinencën, i cila me një tabletë solfesire bukur shumë regulohet, dërsa pjesa e inkontinencës pa kontrol, ajo që shkon thjesht pas nevoj me dardhuj po je e lagur, ajo shumë mirë zgjidhet në mënyrë kirurgjike. Nga përvoja ime klinike, këto rjeta kemi fillu me përdorë në Kosovë, më me thonë para 2-13 viteve, por nuk janë përdorur shumë shpesh për shkak kostëve që kanë qenë shumë të shtrejtë, dhe një, më me thonë, ndoshta prej 7-8 pacientave të cilët është dashur me operu, 1 ose 2 kanë pas mundësi me siguru vetë për me operu pastaj në qendër klinike apo në institucionet private. Kohën e fundit, dhe më thonë, rreth vitit ka viteri, Ministria e Shëndetësisë dhe Qendra Klinike Universitare ka siguruar shëritat e totit dhe më thonë që brenda muajit, në janar, 10 raste janë operuar dhe janë vendosur. Në fakt, shëriti, procedura për operim është një procedurë shumë e thjeshtë, ndoshta as 20 minuta gjysore nuk merr kohë, me një anestezion spinal pa tjetër, do më thonë vetëm pirje gjysmë e trupit e poshtë, vendoset shëriti, i cili vërtet si teknik vendoset shumë letë, ndoshta vetëm ja vështirësi që është në atë punë, për arsye se është një përgjithësi me tërheq tepër shëritin, mundësia mos më mujt me dardhuj, me lon pak shlirë, ka mundësi më lakët të njëjtë, prandaj për me gjithë këtë problem, do më thonë përvoja e ka bët vetëm edhe përvoja e huazuar edhe nga jashtë, tentojmë që gjatë operacionit fshikza kesja urinare të mbushet me ujë, dhe në momentin që pacienti ka vedi e kollitet, do më thonë komunikon me pacientin, në momentin por ujë derdhin e kipa kontrol, mandej të rriqet shëriti deri në atë nivel sa nuk shkon urina dhe
më pas mbyllët. Thash është një operacion shumë i lehtë, pacienti të nesër më shkon në shtëpi, domethënë vetëm një natë ka qëndrim në spital, 2-3 ditë mban kateteri në shtëpi, mas 3 ditë heqet kateteri dhe pacienti është i terur. Dhe efekti i operacionit vret me një herë. Thash është ndjen e papërshkruar që flasin pacientët. A mund, më falë që po ndërprej, a është kjo diçka që siguron për disa vite këtë? Jo, që për ton jetën siguron. Për ton jetën. Siguron për ton jetën, pasi sheriti mbetet automatikisht brenda, shkakton një tërheqje në nivel të sfinkterit, domethënë të uretrës, bën një lloj lakese në uretër, i cili mundson që pacienti kur kollitet, kur teshet, fshikza urinën e uretrës bjen pak më poshtë, atëherë shkakton një lloj bryli në uretër dhe nuk kemi lagje pa kontroll. Thash është operacion shumë falemnderues. Ju rekomandohet që pacientët sidomos në muajin e parë të pushojnë, të mos ngritin pesha për shkak se shiriti nuk fiksohet. Shiriti ka një ndërtim të veçantë i cili kapet vetë në zhargonin popullor si një lloj tiple kapet, dhe ju rekomandohet që pacientët mos kapin pesha atë në muajin e parë. Pastaj pacienti mund të gjithë aktivitetet fizike normale të jetës bëjnë. Lufta e parë është duhet mos me marr infeksion. Nëse infeksioni hyn në hapësirën operative, atëherë domethënë paraqet një rrezik bukur të madh dhe fatmirësisht komplikimet nga kjo metodë janë tepër të rralla, domethënë shumë. Që do të thotë këtë fazën pas operacionit duhet antibiotik ose antibiotik, tualet, kujdes pak më i veçantë, dhe me qenë kontrolla të rregullta, sidomos në 2-3 javët e para. A pranohet ky lloj shiriti prej të gjithë organizmave njeriu, sepse ka raste që ndonjë organizëm domethënë ky bën ballë. Disa prej intervenimeve. Në botë tash ka lloj-lloj shiritash, po këto janë shirita të veçantë, janë shumë steril, domethënë janë shumë steril, janë të pranueshëm për organizmin dhe operacioni thash vendosen nga pjesa e poshtme e barkut, domethënë nga muri sipërm i vaginës dhe në pjesët anësore, nuk në momentin që kryen operacionit janë 3 varr të vogla nga 1 centimetër ose më pak dhe intervenimi është shumë i pranueshëm, shumë i lehtë dhe thash zgjidhja për pacientin është jashtëzakonisht e mirë. Ndonëse shiritat kanë qenë shtrejt dhe për fat mirë qendra klinike universitare ka siguruar, me sa kam informuar dikon 50 shiritat e cilët në muajt në vazhdim do të risjellin do të risjellin për momentin janë kjo sasi, ashtu është thonë, dhe kjo thëmë të drejtën, ndonëse shiritat janë të shtrejt edhe kështu për të blerë pacientin individualisht, unë mendoj që kostoja e shpenzimeve është shumë më e madhe në rast me përdorimin e mbrojtëseve tjera, formave tjera. Nëse mbledh si kosto vjetore. Absolutisht, e kvaliteti jetës është shumë i dobët nëse një pacient i patrajtuar. Prandaj kisha inkuroju gjithë pacientët të cilët kanë këso probleme, vërtet, të kërkojnë ndihmë te ginekologu, te urologu, të adresohen edhe në qendrën klinike. Në qendrën klinike jo vetëm që punoj unë, po i punojnë të gjithë urologët, se kjo është metodë është shumë i familiarizuar. Unë thash më herët se disa intervenime janë kryer edhe në klinikën e ginekologjisë. Pacientët i kanë siguruar shiritat më herët kur pacienti pacientja ka pas probleme edhe me një lërshim, me një prolaps të pjesëve ginekologjike dhe ajo bën një operacion plastik, një rregullim i asaj pjesës, nëse pacientja ka pas edhe ujderdhje pa kontroll është vendosur edhe shiriti. Dhe sa që ata shumë pacientë të kënaqur. Po. E di që kemi shumë pak kohë, një Agnesa një material shumë të shkurtë. Unë kom sjell një material me disa prej rasteve se te ne është pak problem, mirë po në vendet tjera njerëzit janë shumë të hapun edhe kemi gratë ndryshme të cilat nuk ngurojnë me ndoa përvojën e tyre me të tjerat, i kemi disa prej rrëfimeve inspiruese se si e kanë tejkalu këtë problem ato. Urinimi pa kontrolluar është ndër problemet e shpeshta me të cilin përballen gratë. Është diçka e cila mund të tejkalohet lehtë, mirë po është shumë e vështirë përballja me të. Gjella është njëra ndër gratë e cila tregon lirshëm për këtë problem, por dikur edhe ajo kishte vështirësi. Gruaja tregon se urinimi pa kontrolluar ishte një sëmundje e cila shumë kishte ndikuar tek ajo psiqikisht. Përballja me të ishte shumë e vështirë, duke shkaktuar pasojat tek raporti me të tjerët, nisur nga familja, shoqëria, gjë e cila kishte shtyrë të izolohet. Por ky problem çdo herë më shumë po diskutohet si rezultat i shumë rasteve që kanë pasur kriza psikologjike. Tashmë në SBA është bërë një temë e hapur që diskutohet nëpër emisione të ndryshme.
Në anën tjetër, me që përballja me sëmundjen është problemi kryesor, terapia në grup ka dalë të jetë më e mira. E si rezultati kësaj, gratë e kanë shumë më të lehtë trajtimin. Ushtrimet mbesin një prej pikave kryesore për të tejkaluar sëmundjen. Palë ngritjes së zërit për problemet me urinim të pakontrolluar, numri i grave të cilat aplikojnë ushtrimet adekuate është në rritje. Jemi rikëthy prapë në studio në pjesën e 2 të emisionit. Jemi gati në minutat e fundit, e kemi zgjatur pak më shumë sepse ka dhe shumë pyetje për t'ju bërë, megjithse kemi të limituar kohën, po megjithatë nuk është diçka që s'mund ta përsëritim. Për fund fare, kam edhe një pyetje doktoresh, nëse probleme të tilla ka ndonjë vajzë në moshë të re pas lindjes parë, sepse marrim parasysh që lindjet në raste të caktuara fillojnë në moshë shumë të hershme, mund të ketë ndonjë problem për shtatzanitë e ardhshme? Zakonisht nuk preferohet. Na preferojmë me një mënyrë që të përfundon planifikimi i familjes, do të kryhen lindjet e tani të operohet nëse është e nevojshme. Se sidomos është shumë e logjikshme që mas një shtatzanise e ardhshme, prapse prap bëhet një ngarkesë e muskujve të pelvikut dhe prapse prap mundet me ardhi të relaksimi ashtu që do të thotë nuk preferohet me bë operimin para se me përfundu gjitha lindjet. Megjithëse për fat mirë këto problematik nuk shfaqen aq shpesh në moshën e re sa në moshën e moshuar ashtu është. Bibelin shumë shkurt, ka pacienta të cilët e the dhe ti pak më herët shumë mirë spjegova që edhe pas operacionit, intervenimit, ju duhet ndoshta 2 apo 3 muaj një mbështetje morale prej doktorit tyre duke telefonuar, duke pyetur sepse nuk e pranojnë as vetë që është një shërim total. Dhe gjithmonë gjejnë dikun, jo kam këtë problem, jo kam një dhimbje, jo një diçka. Domethënë edhe kjo faza pas operacionit duhet një qetësim dhe një marrëveshje me veten sepse është një fazë kaluese pastaj. Është një fazë kaluese, është shumë e rëndësishme që ata të jenë të informuar mirë për këtë pjesë dhe të jenë në një farë mënyrë edhe të kërkojnë aspektin e ndihmës psikologjike. Një psikolog i mirë që din t'i dëgjoj dhe të ndërhyj me këtë terapinë kognitive behaviorale, e cila ka të bëj për shembull via reformatimi kognitiv që i bie që ndërhyet në aspektin e të menduarit, krijohet një formë e re, domethënë shablone të reja të menduarit të ndryshe për problematikën që e ka, sepse paraprakisht ti ke bërë një psikoedukim dhe ke shpjeguar në detaje cilat janë fazat post-operative, cilat janë mundësitë e shërimit dhe cila ka qenë pjesa që është kryer me të, dhe pastaj vjen te pjesa e sjelljeve, sepse ai është mësuar me një stil jetese të ndryshme dhe në momentin që ndryshon gjithçka, përveç pjesës falendëruese që duhet të jetë ndaj stafit mjekësor e tjera, ai duhet të jetë falendërues në rast të parë ndaj vetes së tij. Dhe këtë falënderim mos ta ketë një lloj retorike, por ta kuptoj veten e tij, të jetë në kontakt me emocionet e tij, sepse edhe ky gëzimi i tepërt ndoshta ndonjëherë është një farlloj shkaktari që nxit për shembull hormonet të punojnë më ndryshe, edhe kjo pjesa e menaxhimit të stresit, nuk po themi që të gjithë njerëzit është e njëjtë. Ka mekanizma të ndryshme të rregullimit të stresit, por në momentin që po e shohim që nuk jemi të aftë të kooperojmë mirë me stresin ton, atëherë do të duhet të bënim një konsult, të vendosnim të pjesën e rregullimit kognitiv, pastaj të vazhdojmë me terapinë e sjelljes, ku përfshihen të gjitha format duke filluar nga mirëmbajtja, nga ndryshimi i orës biologjike nëse është e nevojshme, nga ushqimi që është shumë i rëndësishëm, të gjitha ushqimet që kanë shumë mëlmesa, që kanë lëngjet me gastra, të tjera janë lëngjet të cilat ndikojnë në këtë pjesë, jashtëzakonisht shumë. Dhe një dietë e shëndetshme, ku po themi që përfshihen të gjitha ushqimet që e ndihmojnë të pjesë, dhe ndryshimi i stilit të jetesës për mirë, ushtrimet fizike që i përmendi doktoresha që janë pjesa më e mirë dhe më që i ndihmojnë më shumë, dhe vendosim le të themi një tablon ndryshe nga ajo që ka qenë, dhe besoj që shërimi është dhe më i shpejtë dhe më afat gjatë, por edhe kjo pjesa e aspektit emocional e pacientit është më ndryshe se sa që ka qenë. Faleminderit shumë Evelin. Doktor Varadil, e di që ka dhe shumë çka për thonë ti, po në megjithatë kohën e kemi shumë të kufizuar. E rëndësishme është që ti na ke sjellë një lajm shumë të mirë dhe unë të falenderoj në emër të gjithë qytetarëve. Unë shpresoj që të gjithë
gjitha ata që e kanë lënë për shkak kostës të gjenë kohën dhe të shkojnë të trajtohen jo vetëm tek doktor Faredini, por janë edhe të gjithë urologët aty të cilët janë të gjithë shumë profesionistë dhe çdo ditë bëjnë operacione edhe më të vështira dhe kjo për ta është ndoshta një ndër më të letat dhe me kënaqësi e bëjnë tani që kanë edhe një rol vullnetar duke ndihmuar gjithë ata të cilët për shkak kostës e kanë lënë. Ju falenderoj shumë për kohën, prezencën dhe për këshillat tuaja të treve. Faleminderit shumë, kam kënaqësinë gjithmonë me ju pa studio. Faleminderit, me qofshi, besoj që në publik kemi qenë një mesazh të mirë për atë thonë se vërtet ky është një problem shumë i madh dhe ekziston mundësia me u zgjedh. Prandaj apeloj të gjithë ata që kanë këto probleme, le të paraqiten dhe me kënaqësi do t'i zgjidhin problemet. Ky emisioni sot e si punë melmesa të cilën donë marrin, dikush ka marrë këshillat se si ku trajtohet, cilat janë simptomat, dikush ka marrë këtë lajmin e mirë që shriti tot është gratis, megjithatë ka shumë, nëse ndëgjoni ka shumë përfitime për emisionit, duke filluar prej rubrikës recetave, këshillave të kësaj simptome apo kësaj sëmundje dhe pastaj edhe lajme të mirë që shriti tot gjendet gratis në klinikën e urologjisë në Çekukë. Faleminderit shumë për kohën dhe shihemi prapë me tema tjera mysafir tjerë. Deri në takimin tonë të ardhshëm, ju mirëmbëjtje.